Shikues të ndëruar, nga sot do të startojmë me emisionin e rregullt javor çdo të premte nga ora 21. Emisioni emërtohet Reflektim që do të transmetohet nga televizioni Festina, ku do të jeni së bashku me mua doktor Rasim Hoxha. Në këtë emision do të trajtojmë tema të ndryshme të cilat I interesojnë njerëzit në jetën e tij të përgjithshme, në fakt rregullimin e raporteve të tij, fillimisht me krijuesin e tij, me Zotin e Madhërisëm, pastaj me njerëzit në përgjithësi dhe madje edhe me ambientin ku jeton. Thjesht një reflektim nga njeriu që ta bëj jetën më të mirë, ta bëj jetën më të këndshme dhe të ndijë më tepër kënaqësi dhe lumturi jetës së tij. Me emër të Zotit po fillojmë prej ti ndihmë o dhe zemë kërkojmë. Të flasësh për njeriu, një krijesë kaq e çuditshme, madje edhe më e çuditshme sesa që mund ta imagjinojmë, është më të vërtet interesante. Nga se njeriu kalon krijimi I tij kalon nëpër faza të ndryshme. Dhe njeriu në këtë botë nuk erdhi kështu siç është I kompletuar, I rritur pas një kohe, pas një periudhe shumë vjeçare. Mirë, po njeriu kalon në faza të ndryshme. Ashtu sikur se doshti I madhi Zot që njeriu fillimisht t'i paraprim mos ekzistenca, pastaj ai të kalojë një periudhë kohore në barkun e nonës, pastaj edhe vetë këtu brenda kësaj periudhe ka nën periudha të ndryshme të shëndrimit e tij prej një forme në një formë tjetër. Pastaj lindja e tij si I vogël, rritja e tij, pastaj edhe rritja dhe jeta e tij në faza të ndryshme, fazë kjo këto në fakt që secila ndryshon edhe dallon për nga specifikat edhe veçoritë nga njëra tjetra. Do të thotë prej secilës fazë që e kalon njeriu dhe del në fazën tjetër, vrehen ndryshimet dhe vrehen ato anët që I shton edhe veçoritë që I shton njeriu të cilat nuk I ka pas më herët. Për shembull, kur njeriu është I sapo lindur. Ati çfarë do që I ofron I rrituri, do më thonë prindërin këtë rast, çfarë do që I ofron a I do të haj, ose do të konsumoj. Mirë po, kur ky fillon mu rrit, edhe kur fillon mu vetëdisu, nuk është që mundëm I mja dhonë çfarë do ushqimi, për arsye se ka shu dhe ka kalu në një fazë tjetër. Pastaj, kur rritët edhe më tepër, nuk është që mundëm I me I dhonë çdo ide dhe çdo mendim, sepse ka rrit të fitoj filterin për mes të cilit I filtron mendimet dhe idet, dhe jo çdo ide dhe çdo gjë që e dëgjën e pranon, ose s'po ku bindet me te. Kështu që çdo fazë në të cilën ka lënë njeriu ndryshon nga faza që ka qenë paraprake. Andaj kjo është mesazh I qartë, që njeriu është I krijuar për të ndryshuar, dhe nuk duhet që tërë kohën ose tërë jetën e tij në të gjitha fazat të jetë I njëjtë, madje edhe nuk ka mundësi. Por ka mundësi që ndryshimi I tij të mos vrejhet shumë, përderisa ai është I krijuar që të ndryshojë. Dhe pikërisht këtë e përmend edhe Zoti, duke e bënë me dije njeriu se njeriu i kemi nxjerr njerëzit nga barçet e nonave të tyre që nuk ishin asgjë. Do të thotë ishin inexistent. Mirë po pastaj u bën ekzistent, do thot ndryshum, prej diçka hiqit, që nuk ishin hiq, u bën krijes njeri. Pastaj gjithashtu, Zoti I Madhërisëm I bën me dije njeriut, se edhe kur është në këtë botë, edhe kur lind, kalon në përfaza të ndryshme. Si kur se thot Allahu I lartësuar, ne e kemi krijuar njeriun, e kemi krijuar të dopt, pastaj I kemi dhonë fuqi ati. Mirë po prap e kthejm të dopt, dhe I plakur. Do të thotë që ato fazat kryesore, mirë, por mes këtyre fazave gjithashtu ka faza të tjera. Çfarë kuptojmë me këtë? Me këtë kuptojmë se njeriu duhet të ndryshojë. Madje edhe duhet ta lyp ndryshimin edhe ta kërkojë atë. Mirë, po jo të gjithë njerëzit janë të gatshëm të ndryshojnë. Edhe pse në esencë, në parim, njeriu e do ndryshimin. Dhe thotë gjërat të cilat e rrethojnë rreth tij dhe nuk ndryshojnë asnjëherë, ja krijojnë këtij një farë monotonie, të cilën e vrejnë ai mirë, por kur e vrejnë ndryshimin rreth vetes, atëherë edhe ky inspirohet që edhe ky mund ndryshu edhe me ndryshu diçka prej jetës së tij. Mirë, po tham që jo të gjithë njerëzit janë të gatshëm të ndryshojnë. Disa kanë shpreh gatishmëri për të ndryshuar dhe I shohim edhe I vrejmë që e bojnë ndryshimin e tyre dhe prej kohës në kohë ose prej fazave në fazat të jetës ndryshojnë. Do të thonë nuk janë të njëjtit ata që ishin para 2 vite ose para 3 vite ose para 4 vite. Do të thotë që I bjen se ata kanë avancuar dhe kanë ndryshuar.
Mirë po disa të tjerë nuk janë të gatshëm të ndryshojnë. Këtë ata e bojnë ndoshta për njënën për dy arsye. Arsyeja e parë, se ndryshimin e konsiderojnë të pa arritshëm. Do të thotë sado që munduhemi, sado që lodhemi, nuk do të ndryshojmë diçka, nuk do të bëjmë diçka, edhe janë dorëzuar kësaj. Janë dorëzuar edhe e kanë bindë veten me këtë teori të gabuar se ne nuk mundemi të ndryshojmë, përderisa ndryshimi është i mundur. Ndërsa arsyeja tjetër, që gjithashtu është prezente te njerëzit të cilët nuk ndryshojnë, është se çka kam të ndryshoj unë. Sikurse janë bindur me atë se janë në formën më të mirë, jetojnë në mënyrën më të mirë dhe e kanë bërë zgjedhje më të mirë dhe s'kan çka të ndryshojnë, çka të heqin prej jetës tyre ose çka të shtojnë për jetën në jetën e tyre, përderisa janë ata, okay. Ndërsa shumica e njerëzve janë të prirë të ndryshojnë. Porse ajo që e pengon ndryshimin, e përmendëm më herët, është frika se a mund ta bëj ndryshimin apo nuk mund ta bëj, ose vetbesimi se unë më nuk kam çka të ndryshoj. Mirë, po këtu e kemi edhe një problem tjetër. E problemi tjetër është se dikush mund ta bëj këtë ndryshim, mund të ndryshoj. Mirë, po mund të ndryshoj prapë. Ose ndryshimi i pakontrolluar, i pa studiuar, i pa menduar mirë, ndoshta do të na shpije ose do të na detyrojë që pastaj të ndryshojmë edhe për këtë ndryshim që kemi bërë. Që i vjen se njeriu nuk po mjaftoi ka vetëm të ndryshojë. Edhe pse ndryshimi që ka i kërkuar edhe duhet që të ndryshoj mirë, por nuk është ke mjaftueshme. Kam ndryshuar diçka, kam kalu prej këtuit këtu, kam lënë filan vetien ose filan vesin e kam marrë një tjetër mirë. Po këto ky ndryshim duhet të jetë i hulumtuar, duhet me hulumtim, duhet të jetë i studiuar dhe i menduar mirë, ngase mund të kaloj prej një gjendje të rënd në një gjendje më të rënd tjetër, e cila ka pas opsione të tjera për të ndryshuar. Andaj, ndryshimin kërkohet prej gjithve edhe askush nuk është i përjashtum nga ndryshimi. Mirë po, ndryshimi është dy lloje. Ndryshim komplet i anës, që njeriu nëse është të lëviz në një anë, nëse është duke ecë në një rrugë, duhet ta bëjë ndryshimin dhe komplet kthehet nga ana e kundërt. Mirë po, e kemi edhe ndryshimin e atij personi i cili është duke ecë në rrugën e duhur, është duke bë punën e duhur, vetëm se i duhet atij me ndrysh shpejtësi. Do thot me jetës pak ma shpet dhe me leviz pak ma serios. Për të parën, e kemi porosin e Zotit të madrishëm i cili i drejtuhet të gjithë njerëzve të cilët e kanë besuate. Edhe thot, o ju që keni besuar, pendohuni tek Zoti juaj. Pendimi nuk ka dyshim që është ndryshim, edhe është forma më e mire ndryshimit, sepse njeriu e vrejnë që ka qenë gabim, e ka boni mëkat që themine, edhe ka nevoj për më u këthy. Ka nevojë për me bë ndryshimi. Ndryshimi është me hesh dorë prej tina. E Zoti i madhreshëm po i thot njerëzit, po i drejtohet njerëzimit në përgjithësi, ndërsa atyre që e kanë besuar për Zotin e tyre, për krijuesin e tyre në veçanti, duke i thonë pendohuni të gjithë. Do thotë të gjithë keni nevojë për pendim. Të gjithë keni nevojë për pendim, andaj të gjithë keni nevojë për ndryshim. Kjo sa i përket ndryshimit të atij i cili ka nevojë me ndryshim kohën. Do të thotë është duke lëvizur në rrugën e gabuar, ka nevojë ta kthej rrugën edhe ta korrigjoj komplet atë edhe të kthehet nga ona tjetër. Ndërsa ndryshimi i atij i cili është në rrugën e duhur, mirë po ka nevojë të nxitet, ka nevojë të lëviz me shpejtësi më të madhe, ka nevojë të jetë më serioz, gjithashtu e kemi porosinë e Zotit të madhreshëm i cili ju drejtohet besimtarëve, atyre që kanë besuar dhe thotë o ju që keni besuar, besoni. Do të thotë si thirrje kjo, ndoshta mund të kuptohet si absurde ose do të jetë pa kuptim, mirë po, kjo e ka mesazhin e vet, duke ju drejtuar atyre të cilët kanë besuar që të vazhdojnë besimin e tyre fillimisht, mirë po ta shtojnë kapacitetin e besimit, po edhe ta shtojnë lëvizjen, ta arrisin lëvizjen në rrugën e të cilën janë duke isur ata. Andaj, kjo është ajo që neve na sjellte një rezultat i vetëm. Ajo është se çdo njeri ka nevojë për ndryshim. Duhet ta bëj ndryshimin, mirë po, duhet ta ketë edhe guximin e ndryshimit. Përveç që duhet ta bëj ndryshimin, ta ketë guximin e ndryshimit, duhet edhe të bëj ndryshimin e kontrolluar, ndryshimin e duhur dhe ndryshimin i cili më të vërtet i sjell ndryshim të gjendjes, edhe e qet në një gjendje, e qet në një periudhë, e qet në një rrugë, e qet në një ide, në të menduar shumë më të mirë sesa që ka qenë. Më herët, sepse po i mungoj nga dëshmëria dikujt me ndryshu, atëherë kam mbet në gjendjen e tij, në atë të cilën e ka formuar ose në atë gjendjen e të cilën gjendet. Për ata
njeriu i cili nuk gjeti gatishmëri për të ndryshuar, edhe pse tek ai ishin të grumbulluara të gjitha elementet që e nxisnin për ndryshim, mirë po nuk e bëri këtë, për shkak se nuk pati guxim dhe nuk pati gatishmëri, është gjagjaji për pejgamberit ton, i cili edhe pse e dinte besnikrinë e djalit të vëllait të tij, edhe pse e dinte se janë të vërtetë ato që i thashte, edhe pse e dinte që feja të cilën ai e proklamonte, edhe të cilën me cilën i thirrte njerëzit, besimin me cilin e kishte dërguar i Zotit i Madhreshëm, ishte i vërtet mirë, po nuk arriti ta bëjë ndryshimin dhe vdeq në gjendjen e të cilën ishte ai. Domthonë ishte pabesimtar. Përderisa njerëz të tjerë, të cilët ndoshta tek të cilët ndoshta nuk ishin plotësuar kushtet e ndryshimit, edhe elementet e ndryshimit, mirë, e që arriti ndryshimin duke qenë se ishin të guximshëm për të ndryshuar. Për shembull, njerëzit ose disa njerëz nga shtresat më të ulta në kohën kur jetonte i dërguari i Allahut, e bënë ndryshimin dhe kaluan nga gjendja e jo besimtarve, idhujtarve, kaluan në besim drejt dhe u bën besim drejt dhe vazhduan me pastaj me pejgamberin e Zotit, me të dërguarin e Zotit, vazhduan pas të ndryshimit të madh. Kjo nga se njeriu nuk ka mundësi të i kërrejthit edhe vendit ku jeton. Nuk ka mundësi të mos ndikohet. Ska njeri që nuk është imun i rrethit, ndaj ndikimeve të rrethit të njerëzve ku jeton. Dhe në bazë të tyre, në bazë të këtyre zhvillimeve, në bazë të njerëzve me cilët jeton, edhe në bazë të rrethit i cili e rrethon, ai edhe i krijon bindjet e veta dhe i krijon përshtypjet e veta. Mirë po, këto përshtypje dhe këto bindje, a kanë nevojë për ndryshim? Ose shtrohet pyetja, çfarë ka nevojë njeriu të ndryshojë? Njeriu fillimisht ka nevojë ta korrigjojë vetveten në gjithçka, duke filluar nga ajo më e larta në të menduar, formën e të menduar, domethënë çysh mendoj unë. Ose në formën e perceptimit të gjërave, sepse ka mundësi që ai perceptimin për gjërat kryesore të cilat e rrethojnë me pas perceptim të gabuar, edhe me mendu gabimisht. E që pastaj çdo gjë tjetër që vjen nënte ose që është më e vogël se mënyra e të menduarit edhe perceptimit të gjërave, pastaj edhe ato vijnë gabim sepse ndërtohen mbi perceptime, edhe ndërtohen mbi mendime të gabuara. Kështu që njeriu ka nevojë ta korrigjojë vetveten se mënyra në cilën mendoj unë. Idetë e mia, perceptimet e mia, koncepti im për jetën, për gjërat që më rrethojnë, a është i saktë apo s'është? A duhet ndryshoj apo duhet ndryshoj? Unë mendoj që duhet ndryshoj secili, për arsye se e kuptuam që të gjithë njerëzit kanë nevojë për ndryshim, sepse të gjithë njerëzit janë të mangët dhe të gjithë njerëzit bëjnë gabim, edhe të gjithë njerëzit mund të gabojnë në të menduar, edhe në perceptime. Sikurse shpesh na mashtron neve mendja jonë, shpesh na mashtrojnë bindjet të cilat i kemi formuar se janë të sakta, mirë po pastaj nga dolin pasakta. Sa e sa njerëz thonë e kam llogarit filanin për burr të mirë, mirë po nuk më dul ashtu. Ose e kam pas një shok të mirë, po nuk më dul që është i mirë, që i bjen se ky ka pas perceptim edhe bindje të gabuara, të cilën është dashur me ndryshu se pa e ndryshu nuk ka mujt me vret. Kët, edhe për shumë gjona të tjera të cilat na rrethojnë, e që mundet me qenë edhe më kryesoria e gjërave është mënyra se si beson njeriu. Ose fillimisht a beson apo nuk beson. Ose të menduarit se pa, edhe pa besim, edhe pa e besu një krijues i cili na sollin këtë gjithësi, edhe i cili na furnizon, edhe i cili na mbikëqyr, edhe me dijen, mëshirën, edhe furnizimin e tij, ne i kalojmë ditët dhe natët dhe i kalojmë çastet e tjera, mund të dikush me mendu se nuk ka nevojë për ta besuar të edhe ose nuk ka nevojë për ta ndërlidh jetën e tij me të ose me mësimet e tij, që është perceptim plotësisht i gabuar, që ka nevojë më u liru edhe më ndryshu këtë, ose ai tjetri i cili mënyrën e besimit e ka gabim. Mënyrën e besimit e ka gabim, e kam fjalën besimin në Zotin edhe në krijuesin e gjithësisë edhe krijuesin e njerëzisë, i cili pa lejen e të cilit nuk ndodh asgjë në këtë botë, edhe mundet me pastaj me formum ide edhe koncepte të gabuara sa i përket besimit. Kjo kret kjo në sajet të asaj që e rrethojnë, ose në sajet të asaj me cilën mirët, ose në sajet të shoqërisë që e ka, ose në sajet të hulumtimeve dhe leximeve dhe literaturën që e shfrytëzon. Andaj kjo na shpije te rezultati i vetëm, ajo është se njeriu ka nevojë të ndryshojë në gjithçka. Në diçka ka nevojë të ndryshojë më pak. Domthonë sasi të vogël ndryshimit në disa elemente të tjera ose në disa gjëra të tjera ka nevojë të ndryshojë, ndryshim total, do të thotë komplet,
ta ndryshoj kohën, shikoj këtu më herët, në disa ka nevojë vetëm ti korrigjoj, disa ti përmirësoj, kështu më radh. Mirë po, ndryshimi duhet të ndodhë. Nga se, të e përmendim edhe këtë element, disa njerëz e duin ndryshimin, ose kanë qef me ndryshu. Mirë po, frika se mos pe i humbin shoqërin, mos pe i humbin pasurin, mos pe i humbin disa të mirat të cilat i gëzojnë edhe nuk duin me ndryshu. Edhe nuk janë të gatshëm me ndryshu për de, edhe për kundër që e pëlqejnë edhe kanë qef me ndryshu për arsye se janë bo monoton, janë lodhë me stilin edhe me mënyrën e jetës që e bëjnë, ose janë lodhë prej gjërave, ose mënyrës e shfrytëzimit të gjërave që e rrethojnë. Mirë po çka, nëse unë ndryshoj, pastaj ja do ta kem shoqërinë, pastaj si do të sillen ose si do ta presin familjarët, si do ta presin të afërmit, si do ta presin dashamirët vendimin për të ndryshuar, edhe pastaj frika ja mund dëshirën për ndryshim edhe mbetet ky pastaj. Përderisa ndryshimi është element i që është pjesë e natyrshmërisë njerëzore. Nuk ka njeri vetëm se e dëshiron këtë, ose e thot spaku me gojën e ti. Edhe ai punëtori dëshiron të ndryshoj punën e vetë, edhe biznesmeni dëshiron të ndryshoj biznesin e vetë, qoftë tërësisht, qoftë pjesërisht, nëse është mirë, është i suksesshëm në punën e biznesin e ti, ta shtoj të arritë, kjo është një ndryshim. Ose nëse nuk i ecë, ndryshon, ai tjetri i cili ka zgjedhur një profesion nuk i ecë, e ndryshon, del në një profesion tjetër, ai tjetri kështu, kret kjo për ta gjetur përmes ndryshimit për ta gjetur mënyrën më të mirë të jetesës. E atëherë këtë ndryshim çu është duhet ta bëjë njeriu? Çu është duhet të ndryshojë? Cilat janë rregullat edhe ato formulat e ndryshimit, ndryshim për i cilit nuk do të pendohet, edhe nuk do t'i duaj më u kthy prap, edhe me harxhu ku, e me harxhu energji, e me harxhu ndoshta edhe pasuri, më u kthy prap edhe më nis prap përpjekje zero, këtë ndryshim duhet ta bëj në mënyrë të kontrolluar dhe këtë ndryshim s'ka nuk ka dyshim që duhet ta bëj në përputhje me mësimet e ati i cili e ka kriju njeriun, i cili është i din çdo detaj të njeriut, edhe e din çdo gjë që është e dëmshme për të, edhe është e dobishme për të, edhe e din që çdo ndryshim i mundshëm, a është në dobi të ti, apo nuk është në dobi të ti. Edhe çfarë ndodh kjo, çfarë bëhet pastaj, kjo do më thonë nëse konsultohemi në këtë formë, me mësimet e krijuesit të gjithësisë, ati i cili e bëri këtë njeri në formë më të mirë, dhe e shofim se ku kërkon ai prej nesh me ndryshu, ku kërkon mos me ndryshu, ku kërkon prej neve me ndryshu kohjen, ku kërkon prej neve me ndryshu intensitetin e ecjes edhe lëvizjes edhe pastaj del në një rezultat shumë të sakt dhe të sigurt se ndryshimi ka ardhë i shëndetshëm dhe ndryshimi nuk i ka sjell as ose i ka sjell shumë pak dëme, për derisa sikur të zgjedh të ndonjë mënyrë tjetër ose ndonjë rrugë tjetër për të ndryshuar jetën ose për ndryshuar diçka për jetës së tij, kish më u dëmtu. Dhe në përfund përmendet ajo fraza si fjalë urtë që është, që e përmendin njerëzit e urtë, se nëse një person i cili mendon njëjtë ose nuk ka ndryshuar asgjë, një person 40 vjeçar nuk ka ndryshuar asgjë nga periudha kur ka qenë 30 vjeçar, atëherë këtij i vjen se 10 vjet i ka harxhuar kot. Domethënë 10 vjet i ka harxhuar kot sepse nuk ka sjell asnjë risi, nuk ka sjell asgjë të re në jetën e tij, e përderisa njeriu është i thirrur fillimisht nga krijuesi i tij, nga Zoti i Madhërisëm, është i thirrur nga mësimet fetare, është i thirrur edhe nga natyrshmëria e tij, është i thirrur edhe nga përvojat e njerëzve të ndryshëm, që të ndryshoj njeriu, vetëm se këtë ndryshim duhet të ketë kujdes, se si po e bën, çfarë po e bën, me çfarë rregulla dhe kush po e mbikëqyr ndryshimin e tij. Ndryshimi a është i duhur? Kthimi nga një kohë në të cilën jemi të ecë, edhe më u kthy nga koha tjetër, a është kthimi i duhur apo do të më duhet prap pas një kohë të shkurt apo edhe të gjatë të kthehemi dhe të kërkojmë një kohë tjetër? E këtë duhet ta bëjmë me kujdes, këtë duhet ta bëjmë në konsultim me ata të cilët e kanë bë këtë ndryshim më së miri dhe kanë dalë me rezultate pozitive nga ky ndryshim. Atëherë, pra porosia e gjitha këtyre fjalëve është që reflektojë ndryshimin.